U gëzuam shumë, sa po hyra tani, mora një lajm të gëzuar, sa po hyra në momentin e fundit, isha duke të parë mesazhet në hapa Facebook-un dhe wow, u gëzova shumë për mamin e Alketës, lavdi Perëndis, falenderojmë Zotin vërtet për mrekullin që Zoti bën, haleluja, që i gëzovi çupat, i gëzovi vërtet në një mënyrë të mrekullueshme, ka gëzuar dhe neve. Lavdi Zotit. Un kam marr një gëzim tani sa po e mora gëzimin, sa po hapa kompjuterin edhe atë telefonin. Wow, u gëzova jashtëmase dhe vërtet është gëzim i madh kur ne shikojmë, dëgjojmë që një person është pagëzuar, është kthyer te Zoti. Haleluja. Haleluja. Zot faleminderit. Zot faleminderit që e nisim të shërbesë o Zot me gëzimin tënd Perëndishëm. Faleminderit Zot për këtë ditë të re o Perëndi. Faleminderit Zot Jezus për punën që ti po bën në jetën e familjarëve tanë o Zot. Faleminderit Zot për atë mrekulli Zot që ti ke bërë Perëndishëm që mamaja Elketës ka dhuruar jetën ty Zot dje dhe ajo është pagëzuar me frymën tëndet me ujtin dhe ka bërë një dedikim, ka bërë një publikim, një dëshmi publike që ajo ka dhënë jetën ty Zot dhe mëkatet e saj ti ja ke fundosur në fund të detit. Faleminderit Zot, faleminderit për pagëzimin Zot që ti ke bërë Zot në ta. Faleminderit Zot që ajo është pagëzuar në ty o Zot. Faleminderit për këtë beslidhje të re që ajo ka bërë me ty Zot. Për ty nuk është asgjë pamundur Zot. Faleminderit Zot Jezus për këtë krijesë të re. Faleminderit Zot për planin dhe vullnetin tënd që ti ke Zot për nëna tona. Perëndi e shenjtë, ne duam të lutemi për të tani që frymë e shenjtë të lëvizësh brenda saj dhe të bësh që vërtet ajo të jetë një grua e rilindur shpirtërisht Perëndi. Duam të shikojmë lavdin tënd Zot në jetën e saj Perëndi. O Perëndi e shenjtë, bëj që në brendësinë e saj të burojë fryma jote e shenjtë Zot. Të jetë një burim i pashtershëm Perëndi. Unë Zot falenderoj Zot për punën që ti po bën Zot. Dhe lutemi Zot që ti vazhdo duke punuar, vazhdo duke bekuar, duke shpëtuar dhe vllahën e saj Zot. Perëndi preketi, bëj që ai vetë të thotë që edhe unë dua të pagëzohem, edhe unë dua të bëj një beslidhje me Zotin. Perëndi shenjtë veproti o Zot, shpëtoje ditën tënde Perëndi për të. Në emrin e Jezus Krishtit, ne lutemi Zot për të gjithë ata që dje janë pagëzuar Zot në përkisha të tjera. Lutemi Zot që ti bekosh dhe ti prekësh o Zot, ti mbrosh nga i ligu Zot, në emrin e Jezus Krishtit. Perëndi vendos prapararojën tënde, pararojën tënde Zot, në jetën e tyre Zot. Haleluja. Falenderoj Zot Jezus që populli yt është duke ushtuar çdo ditë. Faleminderit Zot Jezus për çdo njërin prej nesh që është këtu në online Zot, duke na ndjekur. Faleminderit Zot për ata që do të vinë mbrapa Zot. Faleminderit Zot për jetën e tyre. Faleminderit Zot për gjithçka që ti ke bërë dhe po bën, vazhdon duke bërë Zot në jetën e gjithë secilit prej nesh. Faleminderit Zot. Faleminderit për bekimet e sotme Perëndishëm. Faleminderit Zot për njohjet që ne kemi bërë për ungjillin Perëndi. Faleminderit Zot që kemi shpallur ungjillin edhe sot Perëndi. Të lavdërojmë dhe të adhurojmë Zot. Të lutemi ty o Zot. Eja na beko, eja na shëtëro. Eja Zot na prek, na laj me gjakun të Jezus Krisht. Ne forcohemi në ty Zot, ne marrim forcat reja me ty, eja më poshtë e mishtin tonë Zot, dhe forcona në frym dhe në të vërtet. Në emrin e Jezus Krishtit, atë që është e pamundur për ne Zot, bëje të mundur, është e mundur për ty Zot. Perëndi prekit smurët kudo që janë Zot. Lëviz ti me dorën tënde të fuqishme Zot. Prek Zot me dorën e shërimit Zot. Lëviz Zot me vajin e bekimit, me vajin e shërimit Zot. Lyej plagët e tyre, të gjitha tyre që janë të lënduar në emër të Jezus Krishtit. Ne i lyejmë me vajin tënd të shërimit. Në emrin e Jezus Krishtit, ne shpallim fitoren mbi çdo besimtar në emër të Jezus Krishtit. Beko çdo pastor Zot, beko çdo ungjilltar, beko çdo mësues, beko çdo dhënës Perëndi, ndërsa ata marrin prej teje, le t'i japin vetëm nga ty, Zot. Perëndi, faleminderit, Zot. Faleminderit që nuk na ke lënë bonjak. Faleminderit, Zot, që ke derdhur frymën tënde të shenjtë mbi jetën tonë, Zot. Faleminderit që se kemi nisur ditën me ty dhe po e përfundojmë me ty, Zot. Lavdia të përket vetëm ty, Jezus Krisht. Të lavdërojmë dhe të adhurojmë, Perëndi, në emrin e Jezus Krishtit. Ne lutemi, o Zot, për çdo dëgjues, për çdo njeri që është këtu duke na ndjekur, Perëndi prek ti o Zot, me një presje, me një pikë, me një fjalë, me një folje,
Zot të lutem, ma beko gojën time. Më drejto, Zot, që unë të flasë vetëm nga ty, Zot Jezus. Të lutem, o atë, bëje këtë gjë, o Zot, për lavdin të ndë, Zot, jo për lavdin time. Të lutem, o Zot, largo unin nga unë, kërkoj, Zot, prekjen të ndë dhe bekimet e tua mbi këtë shërbes, në emrin e Jezus Krishtit, Perëndit falenderoj dhe të lutem, amen. Haleluja. Zotin a bekov të gjithve, wow, që ki unë hapa sytë dhe shikoj gjithë vlezër dhe botrat që janë duke parë direkt. Falenderojmë Zotin vërtet që jemi së bashku dhe jemi vërtet duke qenë në një frym të së bashku. Lavdi Zotit. Oh, motër tile thot lutu pak për mua, se të njëtën jam për në Itali, mos të kem pengesa. Pa tjetër, ti nuk ke pengesa, sepse ti je tani fëmi i Perëndisë. Ti mos ki fare as një loj ndrojtje, as një loj frike, sepse Perëndia ka hapur rrugë të reja për ty në ardhi. Haleluja! Mjafton që ti ke bërë atë faljen e madhe që ti ke bërë për këdo. Ti do të shpallësh fitoren e Krishtit në jetën tënde, haleluja. Ti ke një jetë të re tani, ti ke ndryshuar, jeta jote ka ndryshuar tani. Tani jeta jote e vjetër është larguar në emër të Jezus Krishtit. Është larguar. Perëndi, ne duam të falenderojmë Zot vërtet për atë që ti je duke bërë. Ju dëgjoni një zë tani, kam një plak këtu, 75 vjeç, 80 gati. A i ka gruan e smurë, 70 vjeqe, e ka me Alzheimer po të fortë, dhe ky është më shumë i smurë plaku, që është mirë, se sa jo, a i bërtet e ulluret me gruan e vetë, dhe unë nuk e dëgjoj dot vërtet, vërtet lutemi për komshit tanë, vërtet lutemi për nevojat e tyre, që janë më të rëndësishme, më të rëndësishme, vërtet, motër të presë një tali të shpia inë, o, Zotit bekoftë, aleluja, shikoni juve, unë nuk kam shpi, sepse do dalë nga puna tani, shikoj si më presin njerëzit e vlezër, shikoj si kam, unë kam shtëpi ku do që shkoj, haleluja, lavdi Zotit, lavdi Perëndis për vlezrit dhe motrat, që Zotit më ka dhenë mua, ka që të mrekullushëm, ka që të bekuar, falenderoj Zotin vërtet për këtë, dashuri të pastër që kemi me njëri tjetrin. O, sa bekim është, kur ne dëgjojmë për shpëtimin e njerëzve që Perëndia është duke bërë, është Perëndia duke bërë. Sa po takova tani një vla, unë do t'i them vla, sepse a ishte vërtet një burr shpirtëror, edhe takova erdhi një duke për të pastruar qymyrin, për të pastruar qymyrin thash, për të hequr qymyrin e Oxhakut në shtëpinë e Patricias. Dhe Patricia po i tregonte, po i fliste për Jezusin ky, edhe më thot Patricia, Patricia quajnë atë peruanën që ju e dini se unë e kam mikë tani atë, dhe lavdi Zotit, Perëndia është duke përdorur italian për të ngjëllizuar këtë familje, unë vetëm janë duke dhënë dashuri për ta, janë duke parë veprat e Krishtit tek unë, dhe lavdi Zotit, ndonjëherë ne nuk kemi nevojë të flasim fare. Veprat tona flasin kudo që ne jemi. Mirëmbrëma. Zotit bekoft më të rëndije, më falni, mi mbrëma të gjithë për shëndetje Berati, dhe vërtet unë dua që t'ju përshëndes të gjithë në një mënyrë të veçantë. Lavdi Zotit në ardi, lavdi Zotit edhe unë kam si djalin tim, normal që i ti je ku di unë sa jeti ore, 38 a 39, unë kam gocën 22, kështu që ti je më i vogël se goca ime, kështu që je pak më i madhë se djalin. Lavdi Zotit për këtë pastërti që ne kemi për brënda njëri tjetrit. Lavdi Zotit. Isha duke menduar, edhe shkova atje më thot mua, ka unë si të vish, thot këtu, thot isha, më faktikish u shtriva e qik në gjumë, se e kisha më ishte maruar bateria telefonit. Më bas dite, ndërsa u bekuam, sot kam folur me Nardin edhe me motër Brolinden, lavdi Zotit, 38 Nardi, sot kam qënë treshe në telefon, duke u gëzuar në Zotin, me Nardin edhe me Brolinden. Vërtet ka qënë një fest për mua, për mua ka qënë një fest edhe, vërtet, lavdi Zotit, vërtet ka qënë një fest e madhe për mua dhe vërtet më shkon buza vesh në vesh. Pse? Sepse kemi dëshirë që njerëzit të bashkohen, kemi një dëshirë që njerëzit të ndryshohen, jo të ngejnë në ashtu si qështë, si që janë. Lavdi Perëndisë, unë nuk kam marrë asë një përgjigje nga Brolinda,
por me besim, un kam marrë një përgjigje nga Brolinda. Lavdi Perëndis, un kam parë këtë çift të bashkuar në sy shpirtëror. Ndaçi besoni, un nuk e di, por bani më të gjë. Ato do të bashkohen. Ato janë të bashkuar tashmë, sepse Perëndia ka dashur që ta ndryshoj, ta thyej akullin tek Nardi. E lavdi Zotit. Gëzohemi të gjithë së bashku, sepse ju e dini se kontradiktet kanë qenë shumëta, ndarjet kanë qenë. Por e dini nga se ndodh ndarja? Ndarja ndodh nga mëkati. Ndarja mes një dy njerëzish ndodh nga mëkati. Ja thash jo me larg se një muaj do ja marr vetu. E lavdi Perëndis. Lavdi Zotit. Që ai ka pohuar publikisht me mua të paktën, ka pohuar, po unë jam duke pritur, sepse do ta bëjmë dasmën këtu moj, mund ke bile ke faqja ime, sepse do m'gele teatri, po të shkoni ke Alketa, sepse nuk dua unë, dua që këtu të bëjmë dasmën, s'ka, këtu do të vëhet unaza, do të vishet veloja, edhe këtu do të kemi dasëm në këto online. Lavdi Zotit dhe do të jetë një kujtim i bukur, vërtet se si Perëndia po punon me çiftet. Sepse jam duke u lutur shumë për çiftet. Jam duke u lutur për çiftet në mënyrë të vërtet, vetëm Zoti më njeh zemrën time, se sa shumë jam duke u lutur për çiftet që të kenë vërtet një marrëdhënie të mirë me njëri tjetrin. I thash kështu, thashën se juve, se ju bëni vaki, e zini më të dy, unë do t'ju vi me okllai atje, edhe keni për ta parë pastaj. Le që unë do të marrë valigjet, e do shkoj në Sicili, kam për të shkuar atje dhe kam për t'i zhdëpucur, kam për t'i zhdëpitur të dy. Ana, motër, kemi gjëra të reja sot, kemi bekime të reja sot, kënaqëni dhe gëzoni në Zotin tonë. Mbi këtë faqe, kemi thënë që le do të shikojmë mrekullit, unë besoj që mrekullit pa numër ta, do të na shoqërojnë neve. Haleluja. Ja, pra, sa mora hapa telefonin, shikoj, dëgjoj që mami i Alketës ishte pak zuar dje. Unë nuk e dinja, tani e pashtë, sepse nuk para hyrë në Facebook, sinqerisht, kur sot mas ditën kam pas një surprizë me Brunën, që dhe kemi folur me djalin, kemi folur me Nardin, lavdi Zotit, gëzohemi të gjithë së bashku. Gëzohemi vërtet sepse Perëndia bën gjëra të pa imagjinueshme. Ajo thoshte, kur unë, jo, kur, tashon ti mos thuaj kur, sepse po fos je duke thën kot, sepse Perëndia është duke qeshur me ty, thuaj që Zoti, atë don ty, thash Zoti Brolinda. Atë po, më donë Zoti, po jo njëriju. Edhe njëriju do të sjellë një njëri Zoti që ty të dojë. Ajo është e zhgënjur nga jeta, është e zhgënjur nga njerëzit që janë, kanë qenë besimtarë, edhe nuk kanë qenë besimtarë, edhe është normale, vëllezër dhe motra, kjo gjë që ndodh, por Perëndia është ka ndryshuar zemrën e Nardit. Perëndia është Jezus Krishti është i gjallë. Jezus Krishti është duke punuar në jetën e njerëzve të humbur. Ishte i humbur. A i thoshte pohonti që unë nuk kam fityr të shkoj të takoj Brolindën. Nuk kam fityr, më vjen torp. Pse? Sepse ndihet fajtor. Por unë thash, mëkatet e tua të janë falur. Dhe ti je, Perëndia ty do t'japi edhe akoma më shumë gjëra të reja. Akoma më shumë nëse ti lutesh, Perëndia do të bëj gjëra më të mëdhaje se sa këto. Nuk e ka problem, Zoti, me bashku një çift. Nuk e ka problem. Problemi i Zotit është që ju duhet pendoheni. Ai pret që neve krijesat e tij, të pendo bitë e tij, fëmijët e tij, të pendohemi. Të pendohemi dhe të kthehemi tek ai. Dhe ti kërkojmë falje atia dhe jeta jonë të ndryshoj, të marrë rrymë tjetër. Ti nuk mund të ndryshosh vetë. Mbajeni mend këtë gjë. Karakteri është karakter, por ama karakteri kur ti ndërtohesh në karakterin e Krishtit. Vëllezër dhe motra, mbajeni mend këtë gjë. Perëndia ndryshon karakteret, nga karakteri kativ, ndryshon një karakter të paqshëm dhe do të marrë një tufë me lule dhe do të ulim gjuhë. Pa tjetër që do marrësh një tufë me lule, se si me ndonë ti, do shkosh pa lule? Ha? Do t'i marrësh atje në ujore, do t'i sillesh nga Shqipëria, një tufë me lule të mëdhaja, edhe do bësh një foto, thuaj ati djalit, për para syre gocave, më bëni një foto një herë ta kemë si kujtim, edhe merë unazën me vete, edhe vërja ke gishti, edhe mos ja hiq fare. Edhe në qoftë se të përze, thuaj, më prano vetëm sonte, thuaj, të rri me djalin.
Lavdi Perëndis. Un besoj që Perëndia do bëj mrekulli. Mbajni mend këtë gjë. Un nuk e di çse ç'a do ndodhi, por un di që Zoti Jezus Krisht ka për të bërë një mrekulli. Haleluja. Vlezë dhe motra, besimi është diçka që ne nuk e shohim. Ne nuk e shohim vërtet, por ne besojmë në atë që Zoti bën. Haleluja. Lavdi Perëndis. Haleluja. Lavdi Perëndis. Una nuk e di, por them të isha afër. Po mos shkoja, po mos shkoja, po pritme se do i prishtja punë, po të shkoja të jetën unë, por të kisha shkuar të paktën të dielën, a? Të dielën të paktën të kisha shkuar. E, Nardi, na shkrive, Nardi. Nardi, je fantastik, ore. Po nuk i dija se kishtë qënë ka që djallë fantastik të ore. A? Sa të kam sharun të ore, sa të kam raurun të ore. Me mendjen time, ore, po pas ke qenë një djalë simpatik, djalë i mirë ti, ore. Aleluja. Kështu pra, ne gratë duam dashuri. Gratë duan dashuri. Gratë duan përgdhelje. Gratë duan një si duan një çik ta vlerësosh gruan. A? Ta vlerësosh. Perëndia Jezusi ty të ka vlerësuar. Ka pranuar siç je. Edhe ne duhet ta pranojmë njëri tjetrin siç është. Hm? Ta vlerësojmë njëri tjetrin. Është shumë mrekullueshme kur ne vlerësojmë njëri tjetrin. E vlerësojmë gruan, vlerësojmë burrin. E vlerësojmë. Të vlerësosh burrin do të thotë që ti e ke pranuar me gjithë metat që ai ka. Haleluja. E ke falur. E ke fshirë të shkuarën. Jezus Krishti e fshin të shkuarën tonë. E ka fshirë të shkuarën tonë, vëllezër dhe motra. Isha duke menduar, edhe isha duke folur me Nardin. Nardi, të lutem, kam thënë, fshi të gjitha mesazhet brenda një date, brenda një minuti. A i ka fshirë të gjitha mesazhet, nga të gjuar mua, i ka fshirë të gjitha mesazhet dhe nuk ka asnjë lloj dokumenti për të kujtuar. Në emër të Jezus Krishtit, unë pohoj që gjitha mesazhet janë të fshira. Dhe unë pohoj dhe besoj që Perëndia do të bëjë të njëjtën gjë edhe me Brulindën. Prite, deri sa ajo ta bëjë këtë gjë. Të fshit shkuarën tënde. Sepse të lodhë pastaj, po ta përmëndit shkuarën tënde, a, do të lodhësh edhe ti pastaj. A? Do të adurosh, do të adurosh. Por ama, kur të kujton tjetri të shkuarën, Jezus Krishti, vlesër dhe motra, nuk na kujton të shkuarën tonë. Unë e vendos vetën time si një gjë fantastike se si Zoti Jezus neve na ka pranuar me gjithë metat tona dhe na ka pritur derisa ne kemi ndryshuar. Haleluja. Si na ka duruar, e di si themon, sa më ka duruar mua. Sa më ka duruar mua Jezus Krishti. Edhe sa po më duron. Ej, ku e kam një kohë ku në ndo një herë, them, os, o këshu si them unë, os ka. Ma bën të burim, po t'i pas ke një kohë, ke një kohë maloku moj, ma bën të mua, edhe vërtet, kemi një kohë neve, që ta mam kohë maloku, por, në emër të Jezus Krishtit, e shfuqizojmë këtë malkim, sepse janë disa malkimi që kanë vendosur burrat tonë, dhe në emër të Jezus Krishtit, të fshihen këto thënje vërtet mbi kokat tona. Vërtet, ne kemi kokat forta. Fjala e Zotit thot fare qartë, që ju jeni mos e forconi qafën tuaj. Hm? Mos e forconi qafën tuaj thot si në masën në si e ka emrin tek kush është shkruar? Është shkruar tek një psalm. Pra në qofë si ju dëgjoni zërën e Zotit thot, vërjani veshin dhe bidjuni Zotit. Ha? Thot një fjalë, thot në një vend në fjalë të urta. Në jo në psalm. Në psalmet ndodhet. Po, në psalmet. Ashtë. Na kujtoni më ti Arsida, Ardisa, se ti je zgjuar, ti ke, ju jeni tre, i bani mend gjëra. Aman o Zoti dashur, sa bekim që është. Që është kur shikoj disa gjëra këtu rreth meje. Vërtet, bekimet e Perëndis nuk kreshtin as edhe një dite. Perëndia bën të pamundurën tonë e bën të mundur. Sa e bukur është kur ne meditojmë mbi Perëndinë dhe edhe gëzohemi në Perëndinë. E lash muhabetin për gjysmë.
Shkova te kjo këmshia, sot bas ditën, ishte interesant, sa po zgjova nga gjumi, edhe më thot mua, dile thot, a do vishit thot 5 minuta, edhe shkova, u mora plakën e hika, se i kam afër, një 20-30 metra e kam afër, këtu. Edhe gjej atë, gjej një pastrus, pastron të këto, o gjachet, pastron o gjachet tani, edhe a i po i fliste për Jezusin kësaja. Wow, thash unë, lavdi Zotit, lavdi Zotit. Thash unë, nga cila kishje ti? E, tha, unë tha jam, kam qenë katolik, tha, por tha, se po i thosht e kjo që, po ti ke zgjuarësinë më të madhe se priftërinjtë. Priftërinjtë, tha, priftërinjtë, tha, vetëm sa lexojnë Biblën, tha, edhe nuk kanë asgjë, tha, nga brenda, tha. Tha, mua, tha, Perëndia më ka thirrur, tha, dhe më ka shpëtuar, fliste unë gjiltarë, fliste kështu, rrjedhshëm. Edhe po, më fut 2 sekonda, të fus more, pse jo, nuk të pash, nuk të pash. Davdi Zoti. Pse more mos të fus, Nardi? Nardi, hamo, në nga tregosh, Davdi Zoti. E po e tregosh. Më fut 2 sekonda, mendon që do thot të mbrolinda që, do thot mbrolinda, po mirë, mirë, po për nga ti dasmën ato, po i mungon nusja. Hamo, pëse s'futesh? Pëse s'futesh? A qova thirin? Sot jemi bekuar, aleluja. Jemi bekuar sot në një mënyrë të mrekullueshme për te. Unë besoj që Perëndia ka bërë mrekulli edhe do bëjmë shumë akon. Aleluja. Nardi, vetëm sazet mungoj. Mungon nusja, akoma nuk ka thënë po. Sikur të vinte sonte, e të thoshte po, e të bëjmë fejesën sonte. Ma kam të kam quar, more, të kam quar, mo, ja. Është në Korso. Është në Korso, a gjundi në Korso. Prite, prite. Prite se po vjenë kamera jeshile. Haleluja. Haleluja. Shve pra Zotit, eh? Jo se e meriton ti, eh? As unë, as ti, as ajo. Aleluja, Jezus. Lavdi, Perëndisa. O, lavdi ty, të japim, o Zot, aleluja. Unë nuk kam fjallë, sonë të, a që shumë jam e bekuar. Aleluja. Lavdi, Perëndisa. Lavdi, Zot. Nuk një padrejtësi, Perëndia jonë, një Perëndi besnik, nuk një padrejtësi. Haleluja. Nuk ardhur gjë. Është duke ardhur, a gjunto i në korsot, quëte, është ke kamra ime. Lavdi Zotet, pritë se po vjenë, mos shkelat gjë. Mos shkelat gjë. Pritë se po vjenë, do shta do vi. Sepse është akoma duke ardhur. Kanë do shtë pengesa. I kanë vënë pengesa rrugës. Lavdi Zotet. Haleluja, Jezus, haleluja. Ne duham të angrejmë Jezusin lartë. Por si i flamur mbi vëndin tonë, që njërzit të shojnë dhe të kuptojnë, që vetëm të ka i ka falje. Haleluja. Ne do të angrejmë, ne do të angrejmë, ne do të angrejmë Jezusin Zotë, lartë. Hap pas hapi përparojmë, pa nga pak, ne do të fitojmë gjithë lutje është arme fuqishme. Forcat e djallit, fortesat e djallit, rëzohen poshtë e poshtë e poshtë. Unë kam, është duke ardhur thirrja, kam ti, por është vrejtur koha si duket edhe ka pengesa. Unë nuk martoj njëri, jo. Unë nuk martoj njëri, vetëm po të martova me burrin që ke pas. Falni, falni, Ardisa, falni, zemra ime. Falni, zemra ime, falni. Falni dhe lutoni për eks burra tuaj. Lutoni shumë, falni. Falni sepse Zoti do që të mbushit më shumë akoma dashuri. Të kesh më shumë dashuri. Haleluja. Po, ama, Zoti, gjithë. Sinqerisht, ja ku është, e gjutë i në korso. Hala, kam si për këtu, ke, e gjutë i në korso. Marcela, ja upaj. Lavdi, Perëndis. Ka bekime dhe ndërbekime këtu.
Cat life, thot këtu. Cat life. Po, pra, cat life. Nuk futesh dot ti. Po ka ardhur kamre i shile futu. Sepse po vonon, nuk, e, nuk, po, nuk ka bërba ki kështu. As njëherë. Ate e ta fik? Jo ta fik. Si ta fik? Ta fik, ta qoj prap. Një minut. A, po, tani po. Tani po. Tani po. Tani e qova ftesa. Jo. Nuk erdi. Si ka mundësi? Ja, prit një minut, mos më qot i zile. Mos më qot zile ti. Tani po të vjen zilja. Ardisa. Lavdi zoti. Falemderit, po Gjavahire. Vërtesa, ashtu duhet themi. Fortesat e djallit. Rëzohen poshte, poshte, poshte. Unë e ka pas shkel në kam. Tho shak shumë kur e këndoja. Po nuk këndojmë do të se kemi frikë se na, na ashtu, na heqin videon. Kemi të ndaluar. Qa të femë unë ty, ty, ty ta kap dërguar o ti Nardi. Qa të femë unë ty, ty temi këti Facebookut që na, na sjeli, të ta sjeli atë. Zotë bekoj e këtë thirje dhe qoje në vëndin e duhur. Qoje në vëndin e duhur, në emër të Jezus Krisht. Do të... Po presim që të shkoj thirje. Më falë një, juve që po prisni. Hardisën të ta martojmë në Amerikë. Po, në emër të Jezus Krishtit. Në Amerikë. Në Amerikë me qupë, po. Kur thoshte në naime, kur zishi me motrat, motrat dhe motrat, ne thoshte, a, i rëmë shi largë njëra tjetës, mos e papshi njëra tjetër me syve. Vërtet, na futi një malkim nana, jonë, e jemi martuar 4 motra neve të tëra largë. Asë njëra nuk është për njëra tjetër. Dhe, këtu që, lavdi Zotit. Aleluja, Jezus. Sa të lumë të ndjemi në shtëpinë e Zotit. Dheze dhe motra. Aleluja. Një këngë zemre e duat këdoj. Zotin tim. Mendoj që mos jetë, mos ta këquaj se unë po këndoj. Zotin tim të adhuroj. Parion tim që në kuota në qon. Dhe ujtë pres këdhuron. Bari un tim, Miranda po këndoj, nuk po këndoj, una. Bari un tim, që në kullo ta na qon, dhe ujtë pres këdhuron. E sigur të rruga që më tregon, e bukur jeta që më dhuron, dhe vdekje suni të vajde jo, do të smë trëm, zotin e kam buroj. Dhe vdekje suni se majde jo, do të smë tram, zotin e kam buroj. Nuk e këndoj do të ashtu si duhet, se përse thonë pasaj në afikin videon. Aleluja, mirësia jote, ma rëthon, o vari u im, ta e lumë të rundjem, në shtëpin tënde, o zot, mua më pranon. Ta e lumë të rundjem, në shtëpin të ndë, o zot, mua më prano. Na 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 la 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 la. Janë, jo, jo, nuk ka faj kjo, janë të gjitha të fikura dritë, ato nuk del, tani dolen blu, një minut, ta përsërisë edhe njerë, një minut, dë dë dën, dë dën, dë dën, dë dën, dë dën, dë dën. Nardi, nuk jenë linë tani, nga ike, nuk jenë linë tani. Po, e gjeta. E gjeta.
Konesionin nën Rushita, thot. Nuk del. Nuk duan, ore, nuk duan. Duket se nuk, nuk le lejon Facebook-u, si duket. Kan, jemi duke kaluar gjëra vërtet të ndryshme. Le t'i falim në emër të Jezus Krishtit. Haleluja. Aleluia. Amen. Aleluia. Aleluia. Kam rahur, por t'ka bërë mirë e rahura. Ka bërë mirë e rahua. E rahura. Lavdi Zotit. Lavdi Zotit. Lavdi Perëndis. E, ta bukur është. Nuk pritet i që unë të vite këti, por nga qeli zbrite si njeri. Nuk pritet i që unë të tristja ty, por dëgjova zërin tënd që më thirri, të jam për herë mirë njohës, o Zot, të jam për herë mirë njohës, kryqit tënd, të jam për herë mirë njohës, ty Zot. Erdhe ti, të më gjesh, e të më shpëtosh. Nuk mund të këndoj fort, se pastaj më mbyllin në kamerën, më mbyllin videon çupë, ka rregulla Facebooku. Do të përmbajmë rregullave, se pastaj na heqin nga puna. Haleluja. Haleluja. Duke pasur sukses si një familje. Le të lexojmë, le të vazhdojmë duke lexuar duke pasur sukses si një familje. Sot në mëngjes Perëndia më ka treguar diçka vërtet. Ndërsa isha duke parë një tokë të punuar, edhe isha duke parë ato pjesët e tokat e punuara dhe ishe, nuk ishin gjitha tokat e punuara, po ishte një pjesë e punuar, një pjesë e mbjellë, edhe një pjesë sapo e korrur. Edhe ishte vërtet një bukurie, shikoja me atë, bënja një aplikim shpirtëror, edhe isha duke parë atë në atë këndë vështrinin që vërtet stinët e jetës tonë. Stinët e jetës tonë. Ha? Ne kalojmë stinë të ndryshme. Vlezër dhe motra. Ka një kohë për të punuar, ka një kohë për të mbjellë, ka një kohë për të korrur, Perëndia për ne, ka një kohë për ne. Haleluja. Anita, faleminderit për fotot që mi kishe dërguar në mëngjes. Faleminderit shumë. Lavdi Zotit, sepse ishte bukur në mëngjes, sepse kur neve shikojmë atë diellin e mëngjesit, sikur moj ti pas këm qënë e unë bërë, unë rrinja flia gjumë më dhejnë orën të nëntë. Hajde, dile, hajde. Tani zgjom që në gjashtë unë. Ska, tashi në gjashtë fix. Unë jam zgjuar, i fus një dy orë gjumë në drekët, edhe jam në regullë gjithë ditën. Aleluja. 6:08, kam ecje në mëngjes. Pra jemi pra bashkë në esër mëngjes. Kush zgjot dorën gjashtë, e ja falenderojmë Zotin së bashku. Lutemi së bashku. Amen? Vërtet. Perëndia i premtoi Abrahamit si familja ti, se familja ti do të trashëgonte një tokë ku rrinte qumësht dhe mjaltë. Kanani ishte një tokë e bukur. Deti me zë, shtrije në anën perëndimore të ti dhe lugina lumit Jordan kishte tokë shumë pjellore që jepte shumë fryt. Por për të arritur tokën e premtuar bijve të Abrahamit, ju desh të kalonin përmes shkretëtirës dhe të mundin shumë gjigandë. Kuptoni apo jo?
juve që jeni të rritur në besim, e kuptoni apo jo? Ha? Lavdi Perëndis. Po kështu, për të pasur sukses si një familje, ekzistojnë shkret të tjera sprovash që duhen kaluar, dhe disa familje duhet të mundin edhe gjigandët. Apo jo? Jeni duke më ndjekur apo jo? Në këtë pjesë do të studiojmë mënyrën se si të mundësh gjigandët që shkatrojnë familjet. Bekimet që Perëndia ka për familjen janë të shumta. Por ne jetojmë në një botë me makat dhe me satanin. Prandaj duhet të jemi gati të punojmë shumë dhe të këmgullim për të trashëguar premtimit e Perëndis. Sigurisht që është Perëndia që na jep fitoren dhe ne mbështetemi tek fryma e shenjtë, por askush nuk e ka ngjitur shkallën e suksesit me tuar në gjepa. Vëllezër dhe motra, qoftë ne rrim pa lexuar Biblën, e normale që ti nuk ke për të ngjitur shkallën e suksesit. Qoftë ti nuk lutesh, nuk ke për të ngjitur shkallën e suksesit. Ti nuk do të kesh komunikim me Perëndinë. Nuk do të kesh lumturi, nuk do të kesh paqe, nuk do të kesh gjëra qellore që ti i ka përgatitur Perëndia enkas vetëm për ty. Do të fillojmë duke përshkruar disa mënyra se si të fitosh mbi kërcënimet ndaj familjes tënde. Kërcënimet ndaj familjes tënde. Do thonë ju, po kush moj, kush mund të më kërcënoj mua moj? Si të fitosh mbi kërcënimet ndaj familjes tënde? Një burr ka vënduar këtu, edhe është lodhur me gruan, edhe bo, si do të adorojnë këtë grua. Po disa që marrë nga 2-3, a dej nga Kosova, si a bëjnë në themunë. Nuk durot të është burimi grua, jo të ketë tre gra. Mirë thosht e i gjori, mirë thosht e, unë tha me zi po mbaj një grua, more, dha zi mbaj këto tre gra, dha unë nuk e di, dha zi mbaj këto katë gra, ja bëndë të burimi. Një pastor tregoi për mënyrën se si Perëndia e kishte ndihmuar për të fituar mbi një kërcënim vdekje për urës ndaj familjes së tij. Kënaqshuni me këtë histori. Është një histori e bukur. Çdo mëngjes, thot pastori, unë largosha nga shtëpia për të përmbushur detyrat pastorale. Atë ditë, kur u ktheva në shtëpi, e gjeta djalin tim shumë të sëmurë dhe nuk ishte në gjendje të shkonte në shkollë. U largova sërish për në shërbes, kur u ktheva zbulova që gruaja ime ishte të murë dhe shtrirë në krevat dhe me vajzën time të tonë të vogël. Në të ko, e ktheva gjithë vëmendjen time tek familja. Me qënë se ndjesha i lodhur, u shtriva në një dhomë tjetër për të pushuar. Por dëgjova shumë zhurmë nga dhoma djalit dhe shkova të qëndroja me të. Duke qëndruar pranë krevatit të tij, papritmas e ndjeva i sëmur. Gjunjët më dëfsuan dhe rash në dysheme. Në shërbesën e kishës të dielën e kaluar, ne kishim dëgjuar për një sëmundje grip që kishte zënë disa antarë të kishës. Mendova se familja jonë kishte atë sëmundje, pra gripin. Dhe prandaj i telefonova një antarit të kishës për t'i kërkuar ndihmë sot, me qënë se gjithë familja ime ishte sëmur, ndërkohë që poprisja këtë besimtar, u përpoqa të flinjë. Ndërsa u shtriva duke u lutur thashë, Zot, do të marrë telefonin dhe do të shpjegoj ke plaka se, ose të t'ju le këtu, shikoni u liri. Tani, 2 sekonda, shikoj plaka. Jam të zotit, ishte mirë, të pa fotografit. Edhe, e lam të tuën, ndërko që po prisjas këtë falj, prenda i telefonova një antarit të kishës për t'i kërkuar ndihmë. Me qënë se gjithë familja ime ishte sëmur, ndërko që po prisja këtë besimtar, u përpoqa të flija. Nda shtë shtriva duke u lutur, thash, Zot, unë të kam njohur ty, ti shëruesin tim që nga fëmijëria. Dua që fëmijët e mi të dinë se ti je i njëjtë edhe për ata. Përse nuk je përgjigjur kërkesave të mia për shërim, ashtu siç je përgjigjur prindërve të mi kur janë lutur për mua?
i thot Zotit ky, më kuptoni, pa pritur, një fjal nga Zoti, erdhi tek unë, a i tha, problemi yt, nuk është gripi, është soba. Gazi helmues, që rrjedh nga stufa, u amërën që thët nishi. Po vret me nga dal familjen tënde. Në momentin që mora ato fjalë, një forcë me një hershme e mbushi trupin tim. Unë ngrita në këmbë dhe i thash lajmin gruas time. Unë e mora në krah djalin tim, thirra për ndim dhe komshit, e nxorën jashtë gruan time të dobët dhe vajzën, më vonë testet në spital spuluan të vërtetën, në një test për sobën tregoj se pra prej saj, po rrithte gaz helmues që nuk vinte erë. Një fjalë njohurie nga fryma e shenjtë shpëtoi të gjithë familjen time nga shkatrimi. Ua më rëqetët mishi, e? Imaginoni vlizër dhe motra se si Zoti vepron. Kur ne kemi komunikim me Perëndinë. Haleluja. Haleluja. Më vonë gazi helmues e kërcënoi familjen e këtij pastori. Edhe familjet tona përballen me shumë kërcënime nga brenda dhe jashtë shtëpisë. Sulmet nga demonët, bota dhe mishi. Shumë shpesh kërcënimet vinë njësoj si gazi helmues me qetësi, po pak nga pak. Ata përhapen në familje, atëherë kur antarët janë të pavedishëm për rrezikun derisa vjen momenti i shkatërimit. Ashtu si ai pastor, edhe ne duhet të jemi vigjilent dhe në lutje për familje tona. Fryma e shenjtë do të na jap hir të dallojmë kërcënimet dhe do të na jap dituri për t'i fituar ato. Haleluja, Jezus. Njerëzit kanë, më falni, disa antarët familjes nuk kanë marrëdhënie të mira me njëri tjetrin. Fëmijët që rriten në këtë familje jo të shëndetshme, shpesh zhvillojnë probleme personale. Ata i mbartin këto probleme në martesat e tyre. Kur martohen, shpesh përsërisin ata që kanë mësuar në shtëpinë e tyre. Prandaj ata krijojnë familje jo të shëndetshme. Njerëzit e lënduar të lëndojnë të tjerën. Njerëzit e plagosur i plagosin të tjerët. Shumë gjëra mund të shkaktojnë familje të sëmura. Në këtë kapitull do të marrim në konsiderat 4 lloj sjelljesh që prodhojnë familje jo të shëndetshme distancimi. Tradhtia bashkëshortore, abuzimi dhe varësia. Do të studiojmë mënyrën se si të fitojmë mbi këto kërcënime që shkatrojnë familjet e shëndetshme. Njerëzit kanë nevojë për njerëz. Perëndia na krijoi të kemi marrëdhënie me njëri tjetrin. Është Perëndia që tha, nuk është mirë që njeriu të jetë vetëm. Zanafila 2 vargu 18. Një moment i tmerrshëm në jetën e Jezusit ishte që ai përjetoi në kryq. Apostujt ishin shpëndar. Jezusi u ndje vetëm dhe thirri, Perëndia im, pse më ke braktisur? Pavarësisht sa ata e rrethonte turma, ai u ndje vetëm. Në të njëjtën mënyrë është e mundur që njerëzit të ndihen të praktisur madje edhe në shtëpi. Ata ndihen të largët nga antarët e tjerë të familjes. Ndihen sikur nuk i përkasin asaj familje, sikur të tjerë nuk i kuptojnë ose nuk i pranojnë. Në këtë mësim do të shohim rreziqet, shkaqet dhe mallkimet e të ndjerit i veçuar i ndar nga vetë familja. Rreziqet e të ndjerit i distancuar brenda familjes. Dëshira për katësisë është e fortë. Një njëri që nuk ndihet pjesë e familjes, do të largohet prej saj dhe do të kërkoj të jetë pjesë e një grupi tjetër. Pyetja është, përse është e rrezikshme që një bashkëshorte ose një bashkëshort të ndihet e distancuar? Përse? Burri e para. Burri ose gruaja të ndihet e distancuar mund të jepet tek një person tjetër për të gjetur dashurinë e pranim nga të tjerët. Apo jo? 1. Kjo shpesh pasoja tradhtisë seksuale që shkatron martesën. E dyta. Njëri që ndihet i distancuar nga familja mund të kërkojë dashuri dhe pranim nga të rinjt e tjerë. Ku ky antar i vetmuar i familjes është i uritur për miratim dhe mund të bëjë marrëzira për të qenë i pranuar nga një grup shokësh. Të ndjerit i distancuar nga prindrit i shtyn të rinjt të rebelojnë, të ikin nga shtëpia, të lënë shkollën, të përdorin droga, të bëjnë vetvrasje, të thyen ligjin dhe të praktikojnë edhe dhunën.
Antarët e familjes që dihen të distancuar mbyllen në vetvete. Ata sëmuren në trup, emocione, mendje ose frymë. Vetmia dhe depresioni janë zakonshëm ndërkohë që një person dihet i distancuar dhe mbyllet në vetvete. Bota e këtij personi bëhet gjithnjë edhe më e vogël. Lidhjet, pyetja është, në që mënyrë lidhet shërimi me marrëdhëniet e afërta? Lidhjet e thella me të tjerët sillin bekim. Uniteti lejon që dashuria, hiri dhe inkurajimi të rrjedhë nga njëri antar i familjes tek tjetri. Marrëdhëniet e mira familjare i sillin shëndet trupit, shpirtit, mendjes dhe frymës. Por antarët e familjes që ndjehen të distancuar e humbasin fuqinë për të shëruar dhe për të shëruar nga pladë të ndryshme. Antarët e familjes presin të njëjtën që të ndjehen të afërt me njëri tjetrin. Ata nuk dëshirojnë që asnjëri nga antarët e familjes të ndjehet i distancuar. Por si ndodh që vjen ndjesia e të qenit i distancuar? Kjo ndodh atëherë kur fëmijët marrin shumë gjëra përsipër. Një gabim i zakonshëm është të mendosh se afërsia fizike ose lidhja e gjakut e siguron afërsinë familjare. Por kjo nuk është e vërtetë. Antarët e familjes mund të jetojnë krah për krah, por të ndihen të distancuar. Është vërtet. Nëntë shkaqet dhe kurat për djesinë e distancimit në familje. E para. Problemi. Dështimin e përpjekjen për të bërë shtëpinë një vend sigurt, fizikisht dhe emocionalisht, i shtyn antarët e familjes të ndjehen të distancuar. Të ndjerit jo të sigurt në familje është gabimi kryesor që shkatron afërsinë. Kërcënimi i abuzimit mund të bëjë personin të ndjehet i pasigurt fizikisht, tallja, kritikat dhe përbuzja. Mund të shtyn personin të mos ndjehet i sigurt të ndajë mendimet dhe emocionet e tij. Shtëpia nuk është më një vend i sigurt për personin që ndjehet i përdorur ose i abuzuar nga antarët e tjerë të familjes. Kur ndihemi të pasigurt, ne e mbrojmë veten tonë duke u larguar nga ata që mund të na dëmtojnë. Zgjidhje. Praktikoni rregullin e artë. Trajtoni të tjerët ashtu siç do të donit të ju trajtoni juve. Ditë e diel, unë kisha një ditëlindje. Unë kam bëra për vetën time. E dinja që ka ditëlindje një vllaj kishës, ishte 38 vjeç dhe kishte një fëmijë të vogël dhe do shkonim në ditëlindje, kisha për byrek, se do hanim bashkë bukë të gjithë kisha. Dhe unë i thash këtij djalit plak, thash, unë kam mundësi të ndalosh pak se këtë dyqani që ka hapur këtë dyqani i regaleve. Dhe mora një regal. Nuk kushtovi shumë, 10 euro. Ula, nuk ishte rëndësishme sa kushton. Sa kushton. Por ama, ajo gjeste që unë bëra, atë e ngriti aq lart. Sa nuk e merr dot më. Merr në dot më. Unë më kishte folur Zoti një ditë përpara. Bëj të tjerëve atë që ti don që të tjerët të bëjnë për ty. Vëzhgo dhe motra. Kur ti je rrezuar shpirtërisht, a ke nevojë për një inkurajim? Apo ke nevojë për të hedhur shkelmin dikush pjuf e për të rënë për të rrezuar, për të hedhur tutje? Është kollaj për të hedhur shkelmin, për të dhënë shkelmin tjetrit. Është kollaj për ta gjykuar tjetrin në gabimin që ai ka bërë. Është kollaj. Por problemi është që neve duhet të japim kuraj atij. Do thuani juve që po si ti japësh kurajo, ndoshta ai se pranon kurajo, nëse është në një gjendje shpirtërore të rënë, të rrezuar, bëj për tjetrin atë që ti do të dëshiroje të bënte dikush për ty. Apo jo? Unë jam vërtet e ndjeshme ndaj problemeve të tjetrit, por kam mësuar që problemin e tjetrit nuk dua ta mbaj unë, por ta mbaj t'ja dërzoj Perëndisë. Kur ne e dërzojmë Perëndisë, vëllezër dhe motra, problemin e dikujt tjetër, ti e merr problemin e dikujt tjetër dhe i thua që, Zot, ajo është në këtë situatë, ose ai është në këtë situatë. Perëndi, unë e di që ti je një Perëndi
që fal, je një perëndi që flet, je një perëndi që këshillon, je një perëndi që kritikon, që qorton, jo kritikon, që qorton, je një perëndi që don. Je një perëndi që ne ti e din që ne jemi fëmijët e tu. Dhe atë që ne kalojmë, ti e din kur ulemi dhe kur ngrihemi, dhe paraqes këtë situatë, këtë gjendje që motra ime ka. Perëndi, siç punon ti, unë nuk mund punoj. Puno ti me të. Zoti më foli para një dy ditëve, sa po kërkoja diçka. Zoti më foli tek zanafilla. Dhe më tha që Perëndia ka krijuar njeriu dhe e vuri në kopësht me qëllim që ta punonte dhe ta ruante. Perëndia të njëjtën gjë ka bërë dhe me neve. Sot në gjese përmanda. Të një të një ka bërë dhe me neve. Ai në ka marë, në ka futur ke kopshti, me qëllim, që të na punoj dhe të na ruaj. Haleluja. Haleluja. Falenderoj Perëndin, sepse vërtet, ai punon me neve, neve nuk kuptojmë, pare se çfarë do të nxjerrë. Çfarë floriri ka pasë nxjerr, çfarë gjëje të çmuar do nxjerrë Perëndia nga neve. Nuk e kuptojmë. Është tamam si një si do shpjegoj. Kur merr ai se thon atë argjiltari, argjil, i thon atë që punon argjilën. Argjiltari? Jo, i thon atë Harolla. Si thonë ati që punon më bënë argjila? Poçari. Poçari, merë baltën, e merë, e gatuan, e kudion si që i bënë, e përzien, e bënë, e jedhujtin me masa, kudion e shkreta, se nuk e bënë shtro plur, shtro dhe, shto dhe, shto, edhe dhe unë rëzik e zgjep. E zgjep për të bërë një argjil të mirë. Edhe e fut në furë. Por ena, a di se çfarë do dali? Ju mendoni që për shembull është krijuar ky libër. E ka është krijuar ky libër. Por në sa procedura është futur kjo letër? Në sa procedura mendoni ju është futur në sa procese është futur ky libër që të bëhet letër? E dini? Në sa procedura? Është futur që është bërë letër, është bërë letër, është bërë e lëmuar, është bërë me lule. Por kjo vetë, libri, nuk e din, nuk e ka ditur se çfarë do dali. Por ama ka kaluar në disa procese. Edhe neve, vezër dhe motra, do thoni, po unë e di, mo e dile, po qa do në thoshe në i gjë tjetër mi, se këto e dim neve, ama në që po në tregon të ashtë i prala me mbretë. Kur je në situatë vështirë, e di si të duken gjërat kur flet tjetri, duken aq të bezdisshme. Mo e ku po flet kjo, për çfarë po flet kjo? E ku po i bie kjo? E ku e kam hallin unë? Unë dua një zgjidhje më. Unë dua të zgjidhet puna më se unë më zgjidhet puna vetëm kështu, siç them unë. Mo ti motër, mo ti vlla, zgjidhja gjendet vetëm tek Jezusi. Nuk e zgjidh dot ti gjendjen tënde. Harroje, harroje unin tënd. Harroje atë që ti don të japësh drejtim. Vetëm Zoti ynë që ka ushtrinë e ti, ai do t'i japi drejtim jetës tënde. Ai ka një ushtri të madhe drejt nesh. Ne jemi të rrethuar para dhe mbrapa me ushtrinë qiellore. A ka vendosur ty në atë pozicion që ti ka mam të farkëtohesh. Të farkëtohesh. Shko në malin e shenjë. Shko në malin e shenjë. Dhe atje do të gjesh bajën. Do të gjesh një zgjidhje. Vetëm tek mali. Mundohu për të ngjitur lart. Mos shiko poshtë problemin që ke. Mos shiko rrethanat që ti e duhet kaluar.
ignoroj. Thuaj, unë duhet të ignoroj, Zot. Më kanë ardhur disa rrethana kaq të vështira në jetën time, sa nuk po ja dal dot. Unë duhet të ignoroj. Duhet të shikoj drejt teje. Duhet të shikoj drejt teje. Jezus, që ke bërë? Qiellin dhe tokën. Ke krijuar mua me dorën tënde. Ke krijuar të përvendshmet e mia. Më ke thirrur që në barkun e nënës time. I ke dhënë trajt jetës time. Më ke zgjedhur që në barkun e nënës. E po unë i di këto gjëra, o dile. Qa po më thua? Unë kam një hall tjetër, ti po i bie. Ku e kam unë? Unë prap po të kundërshtoj. Prap duat të kundërshtoj. Dhe do të them që vetëm tek mali i Zotit ti ke për zgjedhur zgjidhje. Ndryshe, do të rrapasesh, e do të rrapatesh, e do të... Të Zotit të leje, moj. Do të leje, more. Do të lera i, a i është i mëshirëshëm. A i naturon neve dhe i sa ne të kemi të japim zgjidhje muhabetit. A i e din brënda te e qëfar bluan. A i e din që qëfar qëllimi ke. A i e din mirë kush je ti. A ti nuk mund të fshihemi. Asë unë, asë ti. Mbajni me të gjë. Lidhjet e thella. Marrëdhëniet e mira familjare i sillin shëndet trupit, shpirtit, mendjes dhe frymës. Por antarët e familjes që ndjehen të distancuar e humbasin fuqinë për të shëruar dhe për të shëruar nga plagët të bëjshme. Problemi. Dështimi në përpjekjen për ta bërë shtëpinë në një vend të sigurt, fizikisht dhe emocionalisht, i shtyn antarët e familjes të ndjehen të distancuar. Të ndjerit jo vetëm i sigurt në familje është gabimi kryesor që e shkatron afërsinë. Kërcënimi i abuzimit mund të bëjë personin të ndjehet i pasigurt fizikisht. Kërcënimi i abuzimit mund ta bëjë personin të ndjehet i pasigurt fizikisht. Tallja, kritikat e famë, emocionet, shtyn personin tjetër të mos ndjehet i sigurt të ndajë mendimet dhe emocionet e tij. Shtëpia nuk është më një vend i sigurt për personin që ndjehet i përdorur ose i abuzuar nga antarët e tij të familjes. Zgjidhja. Praktikoni rregullin e artë. Trajtoni të tjerët ashtu siç do të doni t'ju trajtonin juve. Jo pa qëllim, po e përsërisë pra. Trajtoni ndryshe bulizimi. Çfarë është bulizimi? Më i moto, bulizmi. Ndryshe bulizmi. Nuk e di se që dhe thot. Bulizmi, a, po. Po. Tëj. Trajtoni të tjerët, siç do t'i trajtoni juve, siç do t'ju trajtoni juve. E lash mua vetin për gjysëm, që bëra këtë dhuratën, dhe ja dhash atij djalit, kur shkoj në kishën, asë njëri nga kisha s'kishte bërë dhuratë. Kishin sjell gjëra për të ngrënë të tërë, por ama asë njëri s'kishte bërë dhuratë. Edhe unë i thash, njërës motrës që është atje që drejton atë grupin, i thash, motra, kur do t'i ndajmë dhuratat? I thash, kemi për dhuratat, thane. Ka ditë lindje, mu i thash, si s'keni bërë një dhuratat, thashonë, të s'keni bërë një dhuratat, thashonë, na kishit më kërkuar lekët, edhe bëni një dhuratat më të mirë akoma. Tha, jo, tha, s'keni bërë dhuratat, thaneve, tha. O, thashonë, jo mirë, unë e kam bërë, thash, si t'ja bëj unë, ka ja, tha mua, po mirë, jepje, tha. Shkoma unë e kapa për qafat, po që u gëzua moj motër, thua ti që qaj dhashë. U gëzua thash me vetën time edhe mbreti, i pranon dhuratat. U gëzua kur ja dhash dhuratën që qatë them. Edhe tha mua, mami im, tha, si i ka vdekur mamaja këtë vit, ka një 6 muaj, në moshën time. Tha mua, të dua si mamin tim, tha. Më dukë si kur ma ka dhen mami im, tha. Në to këta, ashtu jesh kujtuar atia. Unë e kam prekur, në zoti më drejtovi që unë bleva një dhuratë që kushton për mua, thash 10 euro. Një ta blerë dhuratën, unë ja qovë ati jam, ajo gëzua, më ti ishte prekur djali, edhe më tha mua dile, ta ku do shkosh, ta se të qoj unë me makinë, tha. Ta shonë, jo, ta shonë, se do më qoj, ta shonë djali plakës, më qonë me fugon, ta shonë me plakën. Edhe isha duke me nduar, se sa më foli përëndia, më fa përëndia për para. Nuk e dinja për këtë gjë. Se dinjë se kësha vendosë për të bërë dhuratë.
Po thash me veten time, sikur ti kisha bler një dhuratë, mirë do ishte. Por nuk dilnja dot. Lavdi Zotin që të dy janë hapur. Pra, vëllezër dhe motra, kur ti shikon që ka ditëlindje dedikosh për shembull, a do të dëshiroje që të prisë një dhuratë? Ë? Ose një surprizë? Të njëjtën gjë bëj edhe ti për tjetrin. Në qofë se ti, fëmijën tënë, për shumë, dhe ta kishte boli. Edhe ti je në rolin e gruas, ose në rolin e nanës. Je në rolin, në dusë ndrosh role. Burri jot ka fëmijën, ti ke, ti je pa fëmijë, ti do të takosh, ai nuk ta jep, nga i nati pse ke mëkatuar ti, e the ke shkatruar familjen time, e ke shkatruar jetën, ë? Dhe ti nuk e falë. Nuk e falë. Ose nuk ja jep fëmijën, më mirë, tebi, kaq, nuk ja jep fëmijën. Po sigur ti ishe ti në vendin e burrit tatë, mos ja jep një fëmijën për ta parë. Sepse është në kureshtja muj, është fara e tia. Edhe është kureshtja që a i donë të shohi, në? Më falë se po marrë një shëmbullë, jam duke bërë një marrë një shëmbullë, që sikur, një shëmbullë që sikur ti ishe në vëndin e ti, ose ti ishe në vëndin e dikuj tjetër. A do të shëroje ti, a e ke këtë frymë, që ti t'ja t'a bësh tjetrit, atë që do të bënin ty. Tregoni të mëshirshëm. Perëndia jynë është i mëshirshëm që na ka dhënë frymën. Perëndia jynë na ka dhënë dashurinë e tij. Nëpërmjet dashurisë së tij jemi shpëtuar. Po nuk ti nuk je shpëtuar nëpërmjet veprave të tua të bukura. Ë? Nuk je shpëtuar nëpërmjet veprave, je shpëtuar nëpërmjet hirit të Perëndis. Dhe ky hir i është shfaqur të gjithë njerëzimit. Kurdo që e pranon, e ka këtë hir. Ti që e ke pranuar, a i e duke demonstruar dashurinë e Perëndis, a dhja duke bërë për tjerit atë që ti do dëshëroje të të bënte tjetri për ty, mendoj parë për këta jetë e përgjigjen Perëndis jo mua. Praktikoni thot regullin e artë, zgjidhja është të praktikosh regullin e artë, kjo është zgjidhja. Mateo 7:12 lexo. Luka 6:31. Gjej zgjidhjen te këto dy vargje. Për shembull, tregoni respekt. Kjo gjë i tregon anëtarëve të familjes suaj se i vlerësoni ata. Ata do të ndjehen më të afërt dhe më të hapur kur të shohin se ju i respektoni. Njerëzit përreth botës e tregojnë respektin në shumë mënyra të ndryshme. Shfaqja e respektit shpesh përfshin të kërkosh mendimin e tjetrit, të dëgjosh pa ndërprerje, të lëvdosh një person përpara të tjerëve, të trajtosh një person në një mënyrë të sjellshme, të butë dhe të perëndishme, ashtu si Jezusi na trajton neve. Jore, ne themi jore, po se meriton ai? Unë t'i jap atij sjelljet perëndishme, jo, më do t'ja kthej si çfarë kthen mua, si që më thot mua, me të njëjtën monedhë, nuk është nga Perëndia. Drita Sulqe, për shëndetje, nuk është nga Perëndia. Nuk preket fëmija, ju lutem për hirë të madhit Zot. Fëmija është dashuri. Haleluja. Problemi. Dështimi, në përpjekjen për të qëndruar interesuar për antarët e familjes, i shtyn ata të ndjen të distancuar. Kur ne besojmë se dim gjithçka për bashkëshortin, ose për bashkëshorten tonë dhe fëmijët tanë. Ore sa është ora, na tregoni çikorën se unë s'kam orë. Na shkruani çikorën Xhevaire, të lutem. Kush është më i lirë? Iliri, na shkruaj çikorën sa është ora, sepse më duhet të shkuar brenda tash, për pak minuta. Të mos kavajt ora 9 ore. Më bëni të ditur. Ta di se nuk është njeri, po rri unë. Ta di se nuk është njeri në orën 9. Por sonte më duket se do të jetë në një. Merë unë i veshë qik me atë, 8:42, lavdi Zotit, pas kemi dhe 20 minuta kohë, daj. Kur ne besojmë se dim gjithë shka për bashkëshortin dhe për bashkëshorten tonë, dhe fëmijë tanë,
Atë nuk kërkojmë të njohim ata dhe më thellë. Njerëzve nuk u pëlqen të ndajnë mendimet e tyre me dikë që nuk kujdeset. Dhe ai që mërzitet mund të kërkojë një person të tjerë, jashtë familjes, që janë më interesante. Sa krenar jemi kur mendojmë se mund ta njohim tërësisht një person. George Washington Carver, një shkencëtar i famshëm, e kaloi jetën e tij duke u përpjekur të zbulonte të gjithë të cilësitë e fsheta dhe përdorimit e kikirikut. Sa më të mëdha janë misteret e një qenie njerëzore. Një adoleshent filloi të ndjehej i distancuar, i vetmuar dhe refuzuar nga familja e tij. Ai po mësonte kitare, por prindërit e tij nuk u interesonte kjo gjë. Ai e dinte se nuk luante mirë në kitar, por asnjë nuk e inkurajonte të vazhdonte më tej. Gjithashtu babai i tij zakonisht ishte shumë i zënë me punë për të kaluar kohë me të. Sigurisht babai nuk ishte i mirë me sportet, por të paktën ai mund të loste futboll me të. Pasi kishte 2 vjet që ndjehej i distancuar, djali filloi të pi cigare. Vitin e tretë ai filloi të përdorte drogë. Dhe u largua nga shtëpia kur i kishte fajin që djali mori rrugë të keqe. Zgjidhja. Gormoni pak e nga pak. Zgjidhja, si ta zgjidhni problemin. Gormoni pak e nga pak. Familja juaj është si një thesar i fshehur në fush. Çdo person është një krijesë mrekullueshme e Perëndis në vetë imazhin e Perëndis. Kërkoj një frymë së shenjtë që ndihmoj të vlerësoni dhe të kuptoni antarët e familjes suaj. Refuzoni të shikoni prapa mrekullitë në çatin tuaj të mëparshme. Familja është thesari juaj më i madh toksor. Familja. Mbajni shpesh në krah foshnjën. Shikojni në sy dhe i flitni atij. Ndërsa fëmijët rriten, dëgjojini dhe bëjni pyetje. Zbuloni ushqimet, muzikën, lojrat, subjektet, punët dhe njerëzit e preferuar. Përsëritni mësimet e kapitullit 9 dhe 10 në lidhje me këtë subjekt, në shtëpinë tuaj gjendet një pasuri e madhe, por ju duhet të gërmoni për ta gjetur atë. Problemi. Dështimi në përpjekjen për të kaluar kohë me familjen i bën antarët të ndjehen të distancuar. Afërsia midis antarëve të familjes kërkon kohë së bashku. Sa më pak kohë të që antarët e kalojnë së bashku, aq më shumë do të ndjehen ata distancuar nga njëri tjetri. Shërbesa dhe puna do të na e marrin të gjithë kohën që kemi nëse ne nuk lejojmë këtë gjë. Gjithmonë ka shumë punë që duhen bërë. Zgjidhja. Kaloni kohë së bashku. Baballarët merreni njërin prej fëmijëve me vete sa herë të mundeni. Nëna përfshini fëmijët tuaj në gjërat që dini, që bani. Hajeni së bashku vaktet e ushqimit. Shkoni së bashku në festa. Merreni pushime si familje. Shkoni në kishë së bashku. Kini kohë për kushtimit ditor në Zotin si familje. Vizitojni së bashku të afërmit. Mbillni një bimë së bashku. Punoni së bashku në shtëpinë tuaj. Qeshni së bashku. Qani së bashku. Krijoni së bashku kujtime që do të jenë si një ngjitës që lidh antarët e familjes me njëri tjetrin. Problemi. Me njëri tjetrin. Më falni, para problemit. Një herë vëllezërit dhe motrat e rritur në të familjes u takuan pas disa vitesh, pasi kishin jetuar larg njëri tjetrin. Ata filluan të flasin për kujtimet e femërisë të tyre, rrugën për shkollë së bashku, punën në fushë, këngën që ata këndonin si familje. Ndërsa po kujtonin këto gjëra, ata u ndjen të afërt me njëri tjetrin. Edhe pse kishin kaluar kaq shumë vite, ndarja kujtimeve ishte në një lidhje e fortë mes tyre. Ne kemi një grup kushërish dhe çfarë bëjnë ato? Ato kujtojnë gjithë fëmirinë e tyre. Kemi një grup fantastik kushërish të burritim. Edhe kemi në WhatsApp. Edhe çfarë bëjnë? Çdo ditë tregojnë barsaletat që bëjnë xhaxhallarët, dajat, edhe ato bashkohen me njëri tjetrin, thoshte kështu, thoshte ashtu, kur kanë qëtë vegjel, kanë pas lozër bashkë, kanë pas i rrifë dhe dikush, pra kanë kujtime të bukura dhe ato janë bashkuar tani, kanë një miqësi shumë të afërt me njëri tjetrin. Edhe më pëlqen shumë vërtet që janë kushëri të lidhur me njëri tjetrin, kushëri të borritin, lavdi Perëndis. Po mua më kanë pranuar si eftuar atje në grupin, i kanë hequr të gjithë plakat. Por sa unë i kam thënë se bëni vaki me hiqni, i kam thënë se edhe unë jam pjesë e kushërive.
se më pëlqen kur jam në grupin e të rive, aleluja. Ju e dini që unë jam e re, jam 33 vjeqe, 36 vjeqe, dhe më fanë, mrapsh 63, 36 vjeqe. Mirë, shu që jam në regullë. Dështimi, problemi është, dështimi në përpjekjen për të kaluar kohë me familjen i bën antarët të ndjenë të distancuar. A përsi jam i distantarëve të familjes kërkon së kohë së bashku, a thamë. Pra, shërbesa dhe puna do të ne marrin të gjithë kohën që kemi nëse ne nuk i lejojmë të gjë. Zgjidhja. Kaloni këto kohë së bashku, e thamë, që ishim bashkët, lodhim bashkët, e të gjitha gjërat, të ndajmë kujtime. Problemi, dështimi në përpjekjen për të kontrolluar xhelozin midis fëmijëve bën që disa prej fëmijëve të ndjehen të distancuar. Është e zakonshme për një fëmijë të dështojë të jetë ai që prindrit e duan më shumë. Kaini ishte xheloz për Abelin. Fëmijët e krahasojnë veten e tyre me njëri tjetrin për të parë nëse prindrit e duan njësoj të gjithë anëtarët e familjes. Nëse një fëmijë vuan padrejtësi nga një motër ose vlla ose vendos që një njerëz nga njëri nga prindrit e do më shumë njërin për tyre, atëhera i mund të largohet nga antarët e familjes, kujtoni se si Esau u largua nga Jakobi, dhe vëllezërit e Jozefit të shitën atë në sklavëri për shkak se ishin xheloz për favorin që ati tyre tregonte për të. Një fëmijë mund të përpiqet të ndikoj tek prindrit që ata të ta favorizojnë në madje, edhe apostolit si Jakobi dhe Gjoni donin që Jezusi t'i favorizonte ata për mbi të tjerët. Në të njëjtën mënyrë, një fëmijë mund të kërkojë favor duke ulur e lavdruar veten. Ai mund të përshkruaj ndarjen, ngjarjen në një mënyrë të tillë sa që vllai i tij të duket si një demon, por ai të duket si një angjël. Ashtu siç thot edhe Proverbi, kur njeriu tregon historinë e vet, ai gjithmonë duket si hero. Zgjidhja. Kontrolloni xhelozinë dhe konkurrencën në familjen tuaj. Mësojni fëmijëve të si të trajtohesh me drejtësi dhe nuk do të thotë se do të trajtohesh në të njëjtën mënyrë. Shpjegojni që ju e trajtoni çdo fëmijë sipas moshës dhe veçantisë të tij. Në përgjithësi sa më i rritur të jetë fëmia, aq më shumë privilegje dhe përgjegjësi ka ai. Kur është e mundur? Fëmijët i zgjidhin vetë zakat e tyre me njëri tjetrin. Trajtoni ata ashtu siç duhet. Caktoni një kohë kur fëmia të mbledhet së bashku dhe të diskutojë problemet që ka. Bëni një takim familjar përpara se Kaini të vrasë Abelin. Jini të kujdesshëm që të shfaqni dashuri çdo fëmije. Në mënyrë të veçantë shmangni favorizimin e një fëmije më shumë se sa të tjetrit. Se kjo gjë është një soi sikur të mbjellësh parën e urrëties në familje. Mos i jepni Jozefit një mantel të veçantë. Shumë e rëndësishme. Dalem këtu? Sepse ka shumë. Ka shumë. Lavdi Perëndis. Për kohën që kaluam së bashku. Falenderojmë Zotin për këtë familje, për familjen. Falenderojmë Zotin për zbulesat që ai na jep kur ne kemi marrëdhënie me të. Kur ne kemi marrëdhënie me Perëndin dhe Zotin, ne kemi marrëdhënie të mira edhe në familjen. Mungon marrëdhënia jonë me Perëndin? Mungon jeta jonë me Krishtin? Bani mend të gjë, mungon edhe marrëdhënia jonë me njëri tjetrin. Mvaret marrëdhënia jonë me Perëndin. Mvaret se si ti i ke marrëdhënies me tjetrin. Haleluja. Lavdi Perëndis. Familja është shumë e rëndësishme. Por duhet të punojmë, të gërmojmë më shumë që atë jemi duke qëndruar, vërtet kemi një familje të shëndosh, fëmijë të shëndosh, duke drejtuar në drejtimin e frymës së shenjtë. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne të kuptojmë vërtet rolin tonë si prindër dhe të kemi, sepse kemi një përgjegjësi të madhe përpara Perëndis. Për problemet janë të pashmangshme, por kemi një zgjidhje. Haleluja. Zgjidhja jonë është Krishti. Zgjidhja jonë është të shkojmë në malin e Zotit dhe të marrim dituri, të marrim njohuri nga ai dhe të zgjidhim problemet. Haleluja. Çfarë ishte duke thënë ai? Ai kishte ishin duke vdekur gjithë familja.
dhe zbulovi, por shkovi të Perëndia. Dija i tha, nuk është problemi që është djali jo të smurë. Problemi ytë, problemi juaj është gazi, që po ju helmon të gjithë. Pra pak më katë, helmon gjithë familjen tuaj. Pak më katë, helmon gjithë familjen tuaj. Që Zoti pas më shirë, Zoti na bekoftë, sonë, Zoti na drejtoftë, Zoti na dhëndhirë, vërtet, për të qëndruar të fortë në Zotin tonë. Dhe të kemi një familje të shëndosh, kemi fëmijë shëndosh, dhe të jemi duke rritur dhe duke qëndruar, vërtet, në një familje të shëndoshë. Të mbajmë njëri tjetrin në afërsi. Të trajtojmë fëmijët, të trajtojmë të tjerët, si që do donim, në trajtonim neve, në qofë se do ishim në situatën e tyre. Bëni të tjerëve atë që do të donit të ja u bënte dikush juve. Amen. Zoti dashur, ne duam të falenderojmë për këtë kohë perëndijshëm, falenderojmë Zot për frymën tënde të shenjtë. Faleminderit Zot për mësimet, për këshillat. Faleminderit Zot për fjalën tënde Zot. Faleminderit Zot që ungjilli jot Zot është vërtet ai që na jep jetë. Faleminderit Zot që na ke bërë pjesë e mbretërisë tënde. Faleminderit Zot për familjet që na ke dhënë. Faleminderit Zot për fëmijët që na ke dhënë. Faleminderit Zot për familjet që janë duke u shëmuar. Faleminderit Zot për përgjegjësitë që na ke dhënë Zot. Faleminderit Zot për problemet që vijnë në familjen tonë, por që ka një zgjidhje dhe zgjidhja vjen vetëm prej Teje. Perëndi, faleminderit për këtë pastor, për këtë shembull, për këtë zbulesë Zot që i ke dhënë. Dhe ne marrim sot një vërtet, një zbulesë të re, Perëndishën, që nuk është problemi ky, por është një problem tjetër që ty të ndan nga Perëndi, që ty po vdes familja jote. Perëndi, zbulo sekretin e zgjidhjes problemit për familjet tona, Perëndishën. Na jep mençuri, o Zot, na jep dituri, Perëndishën, për të përballur, për të u përballur me problemet, dhe për t'i dhënë zgjidhje çdo lloj problemi, Zot, që ne ndeshemi në familjen tonë. Perëndi, faleminderit. Faleminderit, Zot, që ti na ke dhënë frymën tënde të shenjtë dhe ne kemi ku të paraqitemi. Ne kemi ku të shkojmë, Zot, dhe faleminderit për që na mësove sonte, Zot, që i bëjmë të tjerëve atë që do dëshironim, që të tjerët të bënin për ne. Perëndi, zbulo sekretin e dashurisë tënde brenda familjes tonë, brenda zgjidhjeve, brenda problemit tonë, Perëndishi. Na jep një zgjidhje, Zot. O, Zot, ne themi zgjidhja është kjo, por ti ke një zgjidhje akoma më të mirë, Zot. Perëndi, na ndihmo, Zot, që të zgjidhim problemet sipas Teje, dhe jo sipas mënyrës tonë. Në emrin e Jezus Krishtit, në emrin e Birit të Perëndisë së gjallë, ne lutemi, O Zot, që gjaku Jezus Krishtit të rrjedhë mbi damarët edhe venat tona. Eja frymë shenjtë, na ndihmo, Zot, që të japim zgjidhje çdo problemi me fuqinë e frymës tënde të shenjtës. Në emrin e Krishtit Jezus, ne lutemi për çdo njërin prej nesh sonte. Perëndi, dorëzojmë problemet tona. Dorëzojmë, Zot, barrët tona tek froni yt i lavdishëm, tek këmbët e tua, Jezus Krisht. Tek froni yt, O Zot. Merri, Zot, dhe na jep një zgjidhje, Perëndishi. Si që ke dhënë këti pastori, ashtu na jep një zgjidhje ne, O Zot, për problemet që kemi. Në emrin e Jezus Krishtit, neve do t'i zgjidhim problemet vetëm me ty. Haleluja. Ma së kënë tjetër, Zot, ne nuk i besojmë asë njeri ju, por ne të besojmë vetëm ty, Jezus Krisht. Haleluja. Disa kanë besim të këqerët, disa kanë besim të kuajtë, Zot, ne kemi besim të emri ytë i lavdishëm. Tek Zoti ushtrive. Haleluja. Çfarë mund të na bëjë njeriu? Kujt mund t'i kemi, çfarë mund të na bëjë njeriu? Kujt mund t'i trembe? Ne nuk mund t'i trembe, nuk do t'i trembemi asnjë njeriu. O Perëndi i shenjtë, lufto për ne. Lufto për ne në emrin e Jezus Krishtit. Ne lutemi dhe themi amen në këtë mbrëmje. Haleluja.
Nuk e di nëse është dikush, flisni pak me Alketën, kush do jetë nga bashkëpunëtorët, dhe më bëni të ditur nëse ka njëri sonte. Vërtet do vazhdonin të ndanin këtë pjesë bashkë, së bashku. Vërtet. Dhe qëndronja edhe pak. Dhe të plaka ime ja ka fut gjumi tani. Mirë mbrëma, dashamiri, tani erdhe në shpiti, ore. E qënë duke lozër domino, e qënë duke unë gjilizuar ti atje në që e thonë, në Bilisht. Aleluja, se arroba. Ha? Ore, një fajre din, një fajre din, ore, ma një, ore, atje kënë në Bilisht. E kam djalë në tezës burit, ore. Mja mua ma unë qilizdoj një qikë, ore, se është atje nga lagja sipër me nga pazari, po pak më sipër e ka shpinë. Drejt pazarit që shesin perime dhe edhe është më pak më lartë e ka shpinë. Fare dinë ka një buri vogël, buri dobë. Është një 6, ba, jo 68, ore, është një 78 vjeqë. Ashtë i ma. Mirë mbrëma, motër. Se nuk të gjohë me? Më ka thënë njëri imi, motër, nuk të gjohës? Që qa? Jo me, hapur e kam zërin unë. Qa të thua, më? Dhe gjohëm, dhe gjohëm. Lavë të zotit. Si e kam bëjemrin? Drita, pëse ti nga Bilishti jemi drita? Mbi emri, po hame si arroj. Fare din. Fare din e ka emrin, por nuk jam bajmë në temre. Mbi emri nuk e di. Fare din si di. Dhe gjosh, falim derit, latista. O bekim, o bukuri, o yll, o drit, o hanë. Të kam gjanë. Se kam gjanë ardhisa. Haleluja. Po nuk e ke motër gentën, shko gjeje motër gentën. Unë bëjmë gjeloze që ti e do motër gentën tani. Tashi, qa e do motër gentën ti? Për qa e do? Ja, këtu ka fjaljete. Ta, motër gentën është duke pushuar sot. O ju li vlajt o të liri, ardhisa. Ti po thot. Aleluja. Lavdi Zotit. Lavdi Perëndis, juve hëngër darkë, edhe jeni për shtatë palqeve të ashi, enët ja u lanë të djetër kush, Faredin, apo dile janë katër Faredin në Belisht, është një buri do, bëtani, ka ardhur nga vërleni, para 20 vjetësh, ka ardhur nga vërleni, u bën 20 vjetë që është Belisht, nga vërleni ka ardhur kjo. Faredin i vërlin i thua i ti. Maman e kishte mine, e kishonin mine. Dhe më thënë, djali i mines, nga vërleni, te e zemines i theshim ne. Me thënë, dhe dëmbi emri nuk e di. Nuk e di, mi emri. Se këtu e gjetët më pysë është më apratë me. Tashi këtu jam unë. Tashi. Apo jo bia për e disë. Të nga ka zënë malin, mojës kene i folër ka qëkurin. Edhe kështu që më pyt një njerë kush është në shikon një njerë tek. Pyt një njerë, andej, kush është lore nëndë. Në bëni të ditur. Ua, se i e kalfi. Po në ndjek, aleluja. Ua, më bëri, më rëqethe mishin. Tavdi Zotit, nuk ka njëri. Ua, nuk ka njëri. Nuk ka njëri, jemi neve. Hajtë qëndrëm së bashku. Keni të shirë që të qëndrëm së bashku. Tani do të mbyllim videon edhe do të hapim video tjetër. Ore, se prit njerës dhe do vishëm pak seriose se jam këshu si për nore 7. Nore 9 ka njerës të tjera. Êshtë pastor Genti, kusht të tyre? Nuk ka njëri, thot kisha online. Është vërtet që pastor Genti.
atere mirë. Unë po qëndroj atere, putimi të dyja Miranda i qikë, sepse ti i jep zjarë këti, kësa i shërbese. Hajtë se unë jam më lodho, më ka në ikur e energjitë. Të qikë Miranda të junë, më mire, sepse të këti ka putin nuk na shikon njëri. Jemi së bashku, daj. Miranda, o zot, o zot, o zot, o zot, prit më njerë se nuk fusë nusën e vlajtim njerë, të shovje nusën e vlajtim, të ma shikoni nusën e vlajtim, njerë të ma shikoni nusën e vlajtim, se me shërben në nëstime, moj, mi shërben në nëstime dhe lodhë gjithë ditën, torturohet, nuk duket se nuk pranon telefonit të pranoj asë njeri. Miranda, po erdhe, do të jap një detyrë. Sese, Miranda Shtufi. Lavdi Zotit, vërtet e bekojmë nusën e vlajtim, sepse lavdi, o, nuk del, thot. O, Miranda, më qo ftesë njerëme, që do të bëjtë, nuk më vjen, nuk kalon ftesa, nuk e di pse. Prit pak. Më falni ju që vërisni, po prisni. A, tani po. Kush është? Prit një minutë. Miranda, lavdi zotit, Miranda. Të shof tani Miranda, pse nuk hynë, nuk e di pse. Mendoj se po, a gjumë të në korsa. Do t'jap një detyrë të rëndësishme tani. Me zi për pres. Qa ka motër Miranda në une? Ka motrën më të shtrejtë, moj. Halleluja. Lafti, zot, ndash zot i Miranda, futesh. Se sonë të nuk më ka pranuar asë njeri. Wow. Nuk vjen, po qa ka, more? Qa ka, me motrë? Êshtë vrejtur koha, këtu ke unë, është vrejtur fakt. Ka të bëjkoha. I thashtu se zlajt pra, për nuk futet, nuk marrë do të askjeri. Nuk më hynë, këtë jonë. Bela jo si për herë, blu, por nuk mund të fusë njeri, nuk e di, a gjumë të inkorsë të thotë. Ja. Interesantë. Ta shi të shikoj njerë. Jo, janë të gjitha të blu. Si ka mësi? Pse janë blu të gjitha? Nuk janë blu, janë zeza. Nuk e di pse, qa të bëjë unë, qa të shtypë me grua? Moj vajza, qa të shtypë moj? Tu. Ku e bjona? Rikjes të del, është e mbyllur, e hapur, a gjongji. Nuk jo, janë të tëra. Si ka mësi? Miranda. Një minutë. Miranda, Shtufi, Shtufi, si ka mësi? Pato? Jo, më nuk e shu. Adil? Po. Po. Po, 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 ashtu të ebe. Shumir. Hajtë të aprovojmë njërë ashtu, po, bravo, shumë njërë. Hajtë, takomi, a dopo, tonë italianë. A dopo. Dashurje Perëndis dhe hiri Zotit tonë Jezus Krisht, qofshin me ne nga sot dhe përgjithmonë, edhe në këtë shërbes që të vi. Jemi së bashku me Mirandën. Mos sikni, mos u largoni, te mora klajinë.